Rikthehemi në studio të nderuar shikues të radhë në rubrikën Opinioni. Ftuar ditën e sotme është Blendi Sulaj, nënkryetari i Partisë Republikane. Mirë se erdhët, të kënaqësi t'ju kemi. Faleminderit për ftesën. Zoti Sulaj, do të ta nisja këtë intervistë lidhur me atë se çfarë po ndodh me paketën anti-KÇK, apo e godet seriozisht krimin kjo paketë? E para, ajo që ne duhet të bëjmë është të kemi edhe një rikujtesë për shkak sepse Shqipëria nuk ka është hera parë sot që ka një ligj i cili godet krimin organizuar. Unë mendoj që ligji më i rëndësishëm të cilën qeveria shqiptare ka votuar në këto vite të demokracisë dhe pluralizmit shqiptar ka qenë ligji i vitit 2009, që ka qenë ligji i jashtëquar në media antimafia, por që është ligji për parandalimin e pasimit parave të pista e tjerë. Mendoj që ai ligj ishte thelbi i të gjitha situatave që ne mund ta përdornim edhe në ditët e sotme. Mendoj që ai ligj kishte një thelb i cili konfiskonte pasuritë e krimit organizuar dhe më pas i bënda do të i kthente në favor të shtetit e tjerë. Sot ajo që shikojmë më shumë është që në disa raste shikojmë që qeveria ose njerëz të cilët po mundohen që ta ushtrojnë këtë akt normativ ose siç quhet sot media KÇK-n, shikojmë që në shumicën e rasteve këta personat në të cilët po ushtrohet ky akt normativ janë njerëz të cilët kanë dalë nga burgu bazë vitit 2015. Pse e them këtë? Shumica e këtyre njerëzve që janë sot përballë që dalin në titrat mediatike të televizionit të ndryshme janë futur prapa hekur në vitin 2005-2009. Pra, historia politike e Shqipërisë ka treguar që një palë ka pasur vullnet për të luftuar krimin, një palë e cila ka pasur vullnet për ta bërë më soft ose jo për ta sulmuar krimin, por për të bërë sikur po sulmojmë krimin. Ajo që duhet shikojmë ne është që si ka mundësi që kemi një kryeministër i cili gjatë kohës qeverisë së tij ka pasur dy ministra të brendshëm, Sajmir Tahirin apo Fatmir Xhafën, të cilët kanë pasur lidhje direkte me krimin. Pra, ajo që na vjen në logjikën tonë dhe në logjikën e çdo shqiptari, a ka mundësi që një njerëz i cili ka pasur dy ministra të brendshëm që presupozohet që do të luftojnë krimin organizuar, janë ata të cilët kanë pasur lidhje direkte me krimin? Pra ne pretendojmë që ky njerëz do luftojë krimin? E para, e dyta ajo që shikoj që është më rëndësishme është që shikojmë që po sekuestrohen prona të cilat janë në emër të disa njerëzve që janë dalë erë në fundit, që kanë dalë së fundi në media. Por ky është qëllimi për të luftuar krimin organizuar, të gjithë ne e dimë dhe mos bëhemi si naiv. Krimi organizuar nuk i mban pronat e tij në emër të tij personal. Pra ne shikojmë njerëz eksponentë botës krime që themi kemi X gjë ose kemi një makinë të vogël apo kemi një pronë aty, një pronë aty. Nuk janë pronat e krimit organizuar këto. Qëllimi i një akti normativ i cili pretendohet që do sulmojë krimin organizuar nuk duhet të jetë thjesht që të shikojmë çka ka në hipotekën e qytetit për katës, ta marrim dhe ta sekuestrojmë. Jo, por duhet të gjurmojë njerëzit që janë afër kriminalëve. Duhet të gjurmojë shoqërinë e tyre sepse shumica nuk i kalojnë më pronat në emër të baballarëve apo të kushurive që janë rresht parë, por i kalojnë në afër të gjithë atyre që janë miqësi e njerëz të tjerë që janë shumë vështirë për tu kapur e tjerë. Pra, gjurmimi, përgjimi dhe arritja në konkluzionin se në emër të kujt janë këto prona, kjo do të ishte me të vërtetë një luftë kundër krimit organizuar. Nuk është luftë kundër krimit organizuar për të marrë një shablon, një copletë nga hipoteka e qyteteve përkatëse dhe për të parë çfarë prona është ky? Po kush është ai që është në krye të organizatave kriminale vitin 2020 që mban prona në emër të vet? Asnjë nuk është. Pra, po ti futemi në thelbin dhe po ta gjykojmë deri në një situatën dhe veprimet që kanë ndodhur, unë mendoj që nuk po bëhet ashtu siç duhet. Por mos keq kuptohemi. A jemi dakord që të gjithë që të kemi një luftë kundër krimit organizuar? Patjetër që po. Edhe ne si opozitë dhe çdo kush që çdo luftë që bëhet është e mirë, por e rëndësishme është që të çohet deri në fund dhe mos bëjmë fasadë. Pra, sepse edhe diçka tjetër që duhet parë me vëmendje. Të gjitha veprimet që po bëhen nga ana procedurale kanë shkele procedurale dhe shkelet procedurale do provojnë më pas që shumë nga këta do të lirohen dhe jo vetëm do t'i jepet prona mbrapsht, po do kërkojnë dëshpërblim. Pra, mos t'i bëjmë gjërat keq dhe mos t'i bëjmë me dashje keq. Kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar. Po mirë, atëherë çfarë synon majoranca me këtë? Duke qenë se edhe ju jeni skeptik për këtë gjë. Unë mendoj që e para është show mediatik që kjo qeveri ka pasur gjatë gjithë jetës saj politike që është në pushtet. Pra, prej 7 vitesh që është në pushtet, unë mendoj që nuk ka për qëllim që do shkojë dhe do të arrijë që të marrë me të vërtet pasurinë e krimit organizuar, sepse po të arrish dhe po të duash të marrësh pasurinë e krimit organizuar, fillojmë nga politika, fillojmë nga ata që kanë qenë pushtet për këto 7 vite, fillojmë nga ata që kanë dhënë tendera, sepse krimi organizuar sot nuk është thjesht krimi organizuar ai që kalon drogën nga një shtet në shtetin tjetër, por sot kemi një mënyrë më të sofistikuar. Sot krimi organizuar arrin dhe futet në tendera publik. Sot krimi organizuar arrin dhe bën merr leje ndërtimi për të shumëfishuar dhe për të mbushur parat e pista. Pra, duam ne që të shikojmë krimi organizuar, shikojmë qytetet që kanë më shumë leje ndërtimi. Kush janë? Tiranë, Durrës, Vlorë. Fillojmë nga këto vende. Ka filluar njëri në Vlorë me krimin organizuar? Jo, nuk ka filluar.
zonën elektorale të kryeministrit. Pse nuk fillon nga Vlora? Po filluan nga Shkodra, nga vende të tjera. Shumë mirë që fillohet, por ama të shikojmë gjërat me racionalitet, të shikojmë në mënyrë racionale dhe të shikojmë deri në fund që të luftohet me të vërtetë krimi organizuar. Jo të kemi një fasadë siç është bërë gjithë të kohë. Si mund të luftohet vërtet? Unë e thash më parë, e rëndësishme është që të fillojmë të kemi gjurmimin e të gjithë atyre që janë afër kriminalëve. Pra, rastis nga mediat ditën e fundit jemi njohur që për shembull pronat e dikujt ishin në emër të një ish deputeti i Partisë Socialiste. Pa. Si mund shkosh në këto raste? Do shkosh me gjurmime, do shkosh me përgjime, do shkosh duke arritur, duke marrë informacione të ndryshme nëpërmjet institucioneve që ka shteti shqiptar. Kush janë institucionet që ka shteti shqiptar? Është shërbimi informativ. Është marrë raport shërbimit informativ se ku i kanë ngaluar pronat ta njerëz. Shërbimi informativ ka informacion për çdo gjë. Pra, po ti marrësh, është ajo fillimi ajo që thash, nuk ka kriminal sot në Republikën e Shqipërisë në vitin 2020 që mban prona në emër të vet apo në emër të afërmit të tij. Kjo do ishte një naivitet po ta besonim të gjë. Por që të arrihet dhe të sulmohet me të vërtetë pasuria apo ku janë paratë e tyre, do të shikojmë kush janë lidhjet e tyre miqësore, gjurmimi i tyre për një kohë të gjatë, përgjimet e tyre, përgjimet ambientale e tjera. Nuk do të shpjegojmë ne, nuk do të shpjegoj unë këtu se kush janë hapat, por të gjithë i din kush janë. Pra mungon vetëm ajo që është mëshëm vullneti politik për ta luftuar krimin. Nuk ka vullnet politik njëri i cili ka futur 20 njerëz në parlament dhe ishin të kriminuar, nuk ka vullnet politik njëri që edhe pas u bë gjithë lufta për të heqë njerëzit të inkriminuar nga politika, ai futi edhe 10 tjerë që ishin kryetar bashkie. Pra unë mendoj që në fund fare ajo që rrethullohet është tek vullneti politik i palës që është pushtet për ta luftuar me të vërtetë krimin organizuar. Mirë, po pse erdhi tani ky akt i qeverisë? Në të gjitha mënyrat është për të parë sepse në fund të fare unë mendoj që zoti Rama ka një problem të madh. Problemi i madh është që zoti Rama nuk është një njeri i cili mund të ndahet nga krimi. Unë mendoj që zoti Rama duke humbur atë impakt që ka pasur ndaj krimit organizuar nëpërmjet personave të ndryshme që po bën me këtë paketë, mendoj që është akoma më afër për të mbajtur ata lidhur me veten e tij. Është diçka shumë e rëndësishme. Ai nuk ndahet dot nga ata të cilët e kanë kapur dhe mbi të gjitha ajo që është e rëndësishme është që duke qenë pjesë me ata, duke pasur foto me ata, vetëm ditën e fundit ne pam që kishte kryeministrin e Shqipërisë, i cili ka një protokoll të rëndësishëm me njerëz që duhet takohet dhe me kë mund të jetë afër tij, kishte foto me njerëz që ishin në botës krimit. Pra çfarë do më shumë? Duhet thuhet gjë më shumë këtu? Një njerëz që mendon që do luftoj krimin, paska qenë në një dhomë me një njerëz që është në krye të krimit organizuar. Pra, kemi dy botë ndryshme që nuk mund të bashkohen bashkë. Një njerëz i cili nuk rrit dot pa krimin, një njerëz i cili ka ardhur në pushtet nëpërmjet krimit dhe një njerëz dhe që mendon që mund të luftojë krimin. Nuk ka shqiptar sot që mund ta besojë me Edi Ramën që ai mund të ketë dëshirë të luftojë krimin. A ka qëllime elektorale lëvizja e Ramës dhe çfarë qëndrimi do të mbajë opozita për këtë? Unë mendoj që të gjitha këto veprime që po bëhen sot, dhe të gjitha veprimet që ka bërë Edi Rama deri në sot për 7 vite që ka qenë në pushtet, duhet shikohen në momentin kur e djathta shqiptare të vinë në pushtet, do të shikojmë me racionalizëm dhe duhet shikojë që të gjitha këto duhet zhbëhen ose duhet luftohen në mënyrën e dur. Nuk ka një njerëz i cili mund të besojë që të gjitha lëvizjet që bën Rama sot i bën mbas 7 vitesh pushteti i bën për të mirën e shqiptarëve. Ai i bën për të mbajtur pushtetin, për të mbajtur një karrike në të cilën është ulur për shumë vitesh, por ajo që ju e thatë me shumë që i mshuat shumë është që apo e bën kjo për qëllime elektorale. Unë mendoj që po. Ne jemi shumë afër ndoshta zgjedhjeve parakoshme, por edhe në mendjen e tij mund të jemi shumë afër edhe zgjedhjeve që janë në kohë normale. Dhe për të pasur një impakt më të madh në disa njerëz në qytete të ndryshme, ai mund të arritet të bëjë një lëvizje të tillë. Por ajo që dua të them unë është që në rast se do të duam me të vërtetë që të sulmojmë krimin organizuar dhe të ndalojmë ata që të jenë pjesë e jetës edhe shoqërore në Shqipëri, duhet të luftojmë në mënyrë të drejtë pasurinë e tyre. Por mbi të gjitha ne kemi edhe një moment tjetër që është po ashtu aq e rëndësishëm, ne kemi shumë organizata terroriste në Shqipëri, të cilat organizata terroriste nga vende ndryshme të botës, të cilat mund të fshehin paratë pista në Shqipëri. Dhe këto paratë pista mund të fshehin nëpërmjet krimit të organizuar. Pra, fillojmë ta shikojmë këtë vështrim. Mos ta shikojmë vetëm në ata të cilët janë marrë me trafikim. Ky është një anë, por kemi edhe një anë tjetër. Pra, po përsëri. Organizata terroriste të cilat mshehin paratë e pista në Shqipëri, nëpërmjet ndërtimeve, nëpërmjet biznesmenëve që kanë dalë së fundmi, nëpërmjet bankave të ndryshme, pra, do të sulmohet krimi organizuar, do të sulmohen ata që mshehin paratë nëpërmjet njerëzve të ndryshëm, sulmohen në këtë aspekt. Pastaj ajo që është kupola e gjitha këtyre është politika. Nuk ka kriminal sot në Shqipëri i cili mund të bëjë një veprimtari të tillë dhe mund të fitojë para, në rast se nuk ka një mbështetje politike. Pra, duam të sulmojmë, të fillojmë një nga një dhe të marrim gjërat. Unë mendoj që të gjithë ata të cilët janë sot dhe ushtrojnë veprimtari të paligjshme në Republikën e Shqipërisë,
kanë në mundin e tyre që kanë një mbështetje politike. Ti shikojmë, kush ishin rastet konkrete? A kishim në rastin e kryetarit të grupit parlamentar Partisë Socialiste që mbronte një njerëz i cili ishte i dënuar më parë? Që se nuk është rëndësishme përmendim emra këtu, por është njëri që më dëmë para, pra kemi disa raste që kemi evidente. Dhe në raste do t'i shikosh, i shikon dhe i lufton. Prekim pak edhe reformën në zgjedhore, si po ecën dhe a do të ketë zgjedhjet parakoshme, i përmendët pak më parë zgjedhjet e parakoshme, por edhe zgjedhjet, data normale e zgjedhjeve nuk është larg, thatë. Unë mendoj që është detyrimi jonë si opozitë, por edhe rëndësishme për qytetarët shqiptarë, që Shqipëria të kalojë në zgjedhjet parakoshme. Pse? Sepse kjo situatë politike, e cila është një gërç politik për shumë kohësh, që ka ardhur nga një palë politike, duhet të zhbllokohet. Si zhbllokohet kjo situatë politike? E para, ne duhet të kemi një sistem zgjedhor i cili do të përfaqësojë qytetarët shqiptar denjësisht parlament. Një sistem zgjedhor i cili ndalon blerjen e votës, një sistem zgjedhor i cili ndalon që njerëzit e inkriminuar të bëhen pjesë e politikës dhe duke pasur këto tre kushte të rëndësishme, ne mund të kalojmë dhe të kemi zgjedhje shumë shpejt. Ajo që unë mendoj është që ne duhet të kemi patjetër zgjedhje parakoshme, dhe jo vetëm një, por dhe qëllimi i opozitës shqiptare që të kemi zgjedhje parakoshme. Zgjedhje parakoshme nuk duhet të shikohen si një mënyrë për të sjellë një parti në pushtet, por duhet të shikohet si një mënyrë e cila mund të sjellë një zgjidhje krizës politike në Shqipëri dhe të japë frymarrje Shqipërisë. Pse frymarrje? Sepse kriza politike sjell bllokim ekonomik. Kriza politike sjell që krimi organizuar të jetë më i përhapur në territor, se nuk e ka njëri mendje të merret me ata. Kriza politike sjell që shumë shqiptar mos shohin më mos të shikojnë më që mund të rinë Shqipëri dhe ta jetojnë jetën e tyre këtu. Pra, janë shumë arsye të cilat mund të shikojmë edhe besoj që zgjidhja krizës politike do t'i anashkalon të gjitha këto. Unë falenderoj që ishit pjesë e rubrikës opinion këtu në News 24. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët drejt përse drejti. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.